ne kemi kriju një ekip hetimor dhe inspektuese, do t'i trajtojmë të gjitha ankesat veçevesh në departamentin e hetimit dhe gjithashtu do të realizojmë një inspektim të jashtëzakonshëm për të verifikuar procedurat prej momentit të shpalljes së konkursit për rreshter dhe deri në fazën aktuale. Falenderoj për raportimin, i kemi marrë dhe shkruar me këto. Kom pas shumë reagime edhe kërkesa edhe të media për çështjen e gradimit të policisë. A keni ndërmarrë masa, domethënë të hetimit se çështë shkuaj proces sepse ka dyshime? Është një. E dyta, a ka hetuar IPK-ja hetuesit e rezervave shtetënore? Dë. Shefi Ritash, Berisha, Besim Berisha, është hetu njerë për inspektoratit policor për një qeshtje, edhe dollë që aje ka ngrit vetë, edhe dollë që nuk ka pas ku gjohë aty, o ljargu për njësis të shështar shetë, tre. Pas ndryshimeve në sektorin e hetimeve të policisë Kosovës, po përmend edhe një listë e shkarkimeve të disa tjerë. Shefi o largu, Shemsi Aziri, tashti pritet me anë të presionëve të ndryshme, disa më dhënë dorëheqje, po edhe disa tjerë mu largu. Jënë pikrisht njerëzit që jënë afru për me izbanë disa raste që kanë bërë me korrupsion të nivellit lartë, dhe më thonë të nivellit ministrave. Kemi informacione që është afruhet të hetimi mirë, edhe ka fakte, ka argumente, edhe në momentin e fundit jenë largu. Ka reagu edhe prokurori për këtë ndryshim, mirë po kë si lloj reforme, që ashtu përshkru, njëherë si reform, e dyta si tepric, edhe jënë dalë të prisë pikrisht ata që jënë të morë me rasin direkt. Qëto që është e ikonë, nështë duhet më ardhë në fundë për fundim që duhet me bo një jetim këtë që ti procesi që ka ndohë. Falenderit. Falenderit. Në pytjet, dhe me procesin e konkursit për avancema, po gradimet në gradën e rështerë, nësë si për këtë kemi pranu një numër të ankesave, fillimisht një numër konsiderushëm të ankesave anonime për parregullësi në proces, pastaj edhe bazuar në publikimi që kanë qenë media lidhur me dyshimet sa kanë pas drejt apo jo një gjeneratë saktuar policisë për të nështrohet këti konkursi apo të afitoj të drejten për të aplikuar për këtë gradë, ne kemi kriju një ekip hetimore dhe inspektuese, do t'i trajtojmë të gjitha ankesat veçevesh në departamentin e hetimit dhe gjithashtu do të realizojmë një inspektim të jashtëzakonshëm për të verifikuar procedurat prej momentit të shpalljes së konkursit për rreshter dhe deri në fazën aktuale. Do t'i grumbullojmë gjitha informacionet dhe dëshmit që kemi lidhur me këtë, do t'i sigurojmë lidhur me këtë proces dhe në fund do të dalim me një raport për të gjetur dhe rekomandime përkatëse për komplet procesin. Ka dyshimi, janë ngritë dyshimi edhe prej zyrtarëve policorë që kanë qenë pjesë e këtij procesi për parregullësi në disa klasa ku është përbuar testi. Gjithashtu edhe ka edhe dilema për të drejtën apo jo të aplikimit të një gjeneratë të caktuar që me gjasë nuk është arritë mjaftueshëm koha që duhet të kalojë në gradën e policisë të ri. Mirë po, është proces në të cilin jemi duke punuar. Kemi kriju një ekip të veçantë që do të trajtoj këtë rast dhe besoj shumë shpejt do të kemi një raport për këtë proces.